Apo? Për shëndetje dhe mirë se keni ardhur. Kënaqësi e madhe që jeni në studio. Faleminderit shumë. E janë edhe rahatone. Ndihuni si në shtëpinë e juaj. Unë e posë e ju mësu, bënë vërë. Ti e mësu. Për mua është të rapon. Edhe nusën e mësojmë ka dalë ka dalë. Po, pa tjetë. Më të nësë si këni qenë. So, e tash ma te për që është bo publik projekti që e këni realizu edhe nga rjetët sociale që e kom po të drilloni, e kom po që është bo me shumë qëvë. Po, folte. Ajo. Oke, për emision, shumë mirë ka shku projekti, u realizu njërë matë mirë të mund shmemë. Jemi konë shumë qavë, shumë disponim e bo këtë projekt, se është projekti jo një parë. E të ashtë dhe njëri, është i pari me videoklip. Kështë që jemi shumë të knoqëm me kretë realizimin e këti projekti, edhe shpesoj ta ketë edhe suksesin e duhur, se jemi mundu me energjin matë madhe me përnu këtë projekt. Por që ishtë kliku shumë herë në YouTube, me njerë pas publikimet. Por Veslira, për të qysh ka qenë? Për mu ka qenë, me thonë drejt, një eksperiencë shumë e re, se për mu janë hapët e para të muzikës që në P-Boy. Në fakt, ja kemi fillu bashkë me Drilonin për gjirimit e vitit rritë që janë konë tash, edhe u konë diçka që jam një shumë mirë, këm kalu shumë e sukses edhe jam një shumë mirë. Pësaj përket kongës, tekstet edhe gjithë shka tjetër, nuk është që thuat një e vërtetë, sepse ju tash më veç jeni bashkë, u të kush u morë me tekstin dhe muziken edhe gjithë shka tjetër? Tekstin e ka po Abbas Selmani, ideja e tekstit ishte e njëve dëve, se realisht ka shumë qifte që halon ditëve të sot i dalin tinza, normal, ka që shjo, ka plot. Edhe për mes kësaj konge, na deshtë me shfaqë si asë qifti e ri që po dalin tinza, nuk po gudzu një api prindve, halo nuk e kanë familiarizu lidhjen. Shto që na e tregojmë eksperiencën tonë lidhja dhe mos tani se korëndësia jenë rena jo të për mu je. Ishke ideja e të dyve me bo një tekst të tjerë. Me rëndësi është që keni kalu shumë mirë, për Beslira dhe më tregu, a e ka bu ma të letë fakti që janë i bashkë dhe një farforme e dini shumë mirë se që ka mendojnë njëre dhe që ka mendojnë tjetëre? Po, shumë alit në kardë, se diluni edhe pak ma me përboj edhe ma ka marë një sikletë ose një mundim që nështë dikush e ka për fillim, unë e se kom pas as pak. Ndonës është fillimi, soj përket videoklipit edhe kongës, ty kemi pas rrasin me të posh pesht e kësa ke realizu kovirat të ndryshum në rjetës sociale. Mëndej, nëse nuk ka bëj juve muzika, ju ka bëj bashka, po se unë e thash e kam titull qifti që i bëj bashk muzika. Apo, ka sekrete që zbën me i tregu? Jo, nuk është zbën me i tregu, po jo, së nga ka bëj muzika bashk, po në fakt momenti kërë jemi njoftu, veç e kom poqa dhe Beslira ka talent për muzikë, po nuk është që kemi shfaqë ma herët, deri sa e gjetëm një moment duhur me realizu një projekt bashkë, edhe jus në ka po muzika bashkë. Kështë bërë juve bashkë, që shu botë ju dhe bashkë? Na, në fakt, jemi njoftu para 4 vite, u ka një titlindje, ishtë kemi pasë qëqë një bashkë, më ndejin kërë u bënë mu bëtë gjirimet e vitit ri, vendosën me bëtë një potpuri bashkë. Onë s'ja kom njësë maherët se nuk e kom po vetën të gatshme me a fillu, isha dhe pas sigurët, po tani Drilloni pak më shtyti, hajde, hajde. Do të Drillon të insistove me shti në industrinë muzikës, a? Po, në faktu në insistova se e shisha vetën shumë përshtatë shumë e to, se i përket onës muzikës, e kështu në lidhje, u ditë më herë. Po se i përket muzikës, e përshtatë vetën shumë përshtatë shumë e to, dhe insistova që po ti dush me punu, se filloma me vrej që është shumë njëri energjik edhe hiperaktiv si person, edhe mundet mja dojtë shumë muzikë, se normal muzika e ly pak energjin matë madhe, dhe mu ka njëri pak ma i gjallë që me mujtë me rezultu sa ma mirë puna, e të Beslira e poshtë, dhe normal insistova, thash, ti dush mja njësë
nëse heq me mu dëshmjanis vetë, pak të me bo diçka, po të një vendosëm bashkë, ma mirë. Vendosëm bashkë, ma mirë, a? Ma mirë. Sa i përket zhandrit muzikor, Beslira, u ndikove pak prej Drilonit, apo kjo ka qenë fryma në cilën t'i ke dashme e këndu? Ka qenë fryma që unë këm dashme fillu. Më shkon ma shumë edhe e preferoj këtë zhandër edhe... Tash, duke qenë se fillove me umarë me muzikën, a dhe të që përkëthej është për me jetu në Kosovë? Njerë s'ko me ndu, po si djetë. Nësë shka ka janë. Asë mu mësë shka ka janë, a ka me shku, a s'ka me shku. Do me tonë këto pjane si janë definua, unë e po menoj që do është ju mi përsa këtu ku përre në krinë fillem. Po njerë, po dojna mi provu që me ditë një ku. A ti po do me e binë njerë, me pru këtu me muzike, me muzikë, ta një vala rë. Me të më bërë shpesh po vitash, po halasë. Së më ka bindë me nejtë këtu, për gjepë. Mami, për makë shumë po kam gjepë me marë atje. Për ki gjepë me marë atje. Me gjithat nga jo që apërshojmë në rjetët sociale, fotografi që publikojni, jemi në ndërkohë të i po edhe në led. Prapa jush, duke si kur gjithë shka përshkën mirë, pa vazhështë distancës. Po. Qësh është me e pastivin distancë për juve? Shumë mirë. Për neve dëve, në faktë, nuk qasët asë një problem asë njerë, pavarësisht që jemi në distancë. Për një me ka njerë vime atë faktin që dashnia i mund krejtë. Nuk pyta. Nuk pyta, dashnia nuk pyta. Edhe e kemi një raport shumë të mirë, pavarësisht që është në distancë. Mjafton që pëthuj se 24-7 mihemi, ndëgjohemi, edhe qaj është ma kryesore, veshë më punë kërë është. Së mujë në mundë të gjurë, se atje puna është shumë e kufizume dhe normal nuk lënë hapsirë me përdorë telefon ose diçka tjetër. Nga informatat është po këthejme praktek muzika, nga informatat që i kam shumë shpejt, veqeni duke punu për projektin e radhës, edhe që kjo të regon që këtë sezon, po më duke cikur nuk e keni plan me undalli heqë. Kështu që me nga të regu pak cilat janë planet, që a keni me bo, a do të vazhdoni bashk me këndu edhe në vazhdem, apo do të cilni edhe projekte ndaras, që shka me funksionu tash? Njëherë për njëherë bashk, me që edhe publiko e kemi po që po ka dëshirë shumë me nga ndëgju bashk, edhe projektet për rezultojnë shumë a mirë, kur pe din që projekti është bashk. Me thonë drejten, projekti e radhës kam u gjiru sot, direkt mas intervjisës kemi me shku në gjiru në videoklipit tjetër, kështë që nuk e ki ide që farë stresi e kemi pas në adej sa të vina këto, e me kry këto, e me shku atje, se normal për duhet mi përsaktu me orar krejt, edhe tu e morë parasys që jemi drejt për drejt, po më ndohme tash mi realizu masi edhe Beslira ashtu të pak të ti kemi të gashme krejt, se mundësia po është pak ma problem me ardhë ma letë, ose momenti kër po është koha me realizu kongën ose videoklipin, nuk po mundët me ardhë direkt në që ato ditë edhe për që ato pipunojna pak ma shpejt që me mi pas të gatshme. Mi pas të gatshme dhe me i publiku tutje. Por, Beslira, që shumë djeve për faktin që të mirë pritën shumir audienca, mund e me thonë pa diskutim nga jo që poam që shprej kohës kur filove me koverat të ndryshëm, kemi parë që ka qenë shumë pozitiv numëri madhë i njerëzve që të kanë ndjekë. Me të thonë drejt, nuk e kam pritë që është që më vjen bash një që si fryme e ndjekësav, po më kam bu muni shumë mirë gjdo herë, edhe normal që më kam thonë frymëzime vazhdu tutje, ma tutje. Dhe sigurisht po të regon puna që pas këtë me bo që s'keni me undalli, a mundin me nga të regun ndo një detaj sa i përket projektit radhës, pak, shumë pak, që me ditë qka në frej. Po, sështë ditë qka që s'ka me u zbulu, aja ka me u po, normal. Me që edhe dëgjumë që dosmat po vendosim u leju, se ne jemi në qatë rrugë, po mendojmë që diçka me s'jelë për dosmat ashtë. Se e s'jelëm një përdashni, është verore, është ritmike, mundet mu dëgju gjatë tër verës, po të pak tërnë edhe dosmat që kanë mund bëjtë si vjetë, me dëgju edhe kongë dosmave që kanë ma gjalla për me këtësi ma shumë. Sa i radhe është janë disa këngë që imi të i punu për dosma.
A do të thotë kjo që do të merë një pjesë edhe në gëzimet të ndryshme familjare, ku edhe do të kenë dëshirë mi u pas juve gjatë kësi sezonit veror? Pa tjetër. Ajo është puna që po e bojmë na, që me mujtë njerëzit me në ndëgju, edhe nëse si jemi prezent në dasma, po pa tjetër që kemi mu konë prezent në dasma. Kjo energjia pozitive është që kanë krejt nevoj me po në krejt zimet familjare, kështu që po shpresoj që në këtë pjesë nuk kanë me ezitu heq. Jo, shpresoj mas në. Falënderit shumë që keni qenë pjesë e emisionit, po Beslira? Po thamë si domos si vjetë, se tash këngëtarët ma janë mushë energji, ma menë si s'kam prit ma arë sezona, me qenë se më vitin e kalium nuk jam bajtë, edhe tash jemi full. Po, pesho, të Cecili prej jush, pesho këtë entuziasmin për me punu edhe me publiku kong. E po mirë që u këtym në normalitet edhe mirë që kemi pas rastin me po diqka tash tjetër. Faleminderit shumë, qefi madh që ishit bashkë me mua sot në studio, shumë suksese me këtë projekt që është publiku, po edhe me krejt projektet që keni me publiku në vazhdem. Faleminderit shumë, Adelina, unë e përdo me të falinderu për zemërsisht për gjithmonë që na jep mundësin edhe na lejon me bo promovime të projekteve tona. Êshtë qefi madh gjithmonë, është qefi madh gjithmonë. Edhe të falinderujmë për zemërsisht juve edhe krejt publiku që na mbështet, që na supporton në gjitha mënyrat. Knaci e madhe, knaci e madhe. E tash pas bisedës në studio, do të shkoj me një material që e ka përgatit Vurata, e që është shumë interesant, pasi e ka një personaj i cili është berber me profesion,